Presidenti Amerikan Donald Trump deklaron se kalifati vetëshpallur I Shtetit Islamik është në prag të disfatës. Nën presidenti Mike Pence kritikon aleatët evropian për qëndrimin e tyre ndaj Iranit dhe Venezuelës. Ndihmat ndërkombëtare për Venezuelën vazhdojnë të mbeten në Kolumbi. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Kejda Kostreci. Kosova po kremton 11 vjetorin e shpalljes së pavarësisë në një periudhë tensionesh me Beogradin dhe me thirrjeve të aleatëve të saj për t'i hapur rrugën procesit të bisedimeve për një marrëveshje normalizimi me Serbinë. Në New York, festimi për vjetorit të pavarësisë së Kosovës u shënua mbrëmë në një mënyrë të veçantë. Në Shqipëri pas protestës së dieshme të opozitës, vazhdojnë polemikat. Do t'ju njohim sot edhe me filmat kandidat për Oscar në kategorinë e filmave të huaj. Presidenti Amerikan Donald Trump shkrua në Twitter se kalifati vetëshpallur I Shtetit Islamik është në prag të disfatës, por paralajmëroi se do të lejonte qindra nga pjesëtarët e grupit terrorist që të shkaktonin kaos në vendet e tyre të lindjes nëse aleatët e Washingtonit refuzojnë që t'i pranojnë. 2 mesazhet në Twitter u postuan të shtunën në mbrëmje nga rezidenca e tij e pushimit në Mar-a-Lago të Floridës. Presidenti u kërkoi Britanisë, Francës, Gjermanisë dhe aleatëve të tjerë evropian që të marrin 800 luftëtarë të ISIS-it që janë kapur në Siri dhe t'i nxjerrnin në gjyq, siç shkruante ai, duke shtuar se alternativa nuk do të ishte e mirë, pasi ne do detyroheshim t'i lironim. Presidenti Trump tha se Shtetet e Bashkuara nuk duan që këta luftëtarë të ISIS-it të deportojnë në Evropë. Komentet e presidentit vinë ndërsa komandantët e forcave demokratike siriane të mbështetura nga Shtetet e Bashkuara thanë se kalifati vetëshpallur është reduktuar në vetëm 600-700 metra katror pranë fshatit Baghuz në Sirinë lindore. Nën presidenti Amerikan Mike Pence kritikoi aleatët evropian për qëndrimin e tyre ndaj Iranit dhe Venezuelës në një fjalim të shtunën në konferencën e sigurisë në Munich të Gjermanisë. Siç njofton nga konferenca korespondenti I Zërit Amerikës Henry Ridgwell, Shtetet e Bashkuara kishin delegacionin e tyre më të madh në disa dekada, duke kërkuar Evropës të ushtrojë presion ekonomik ndaj Iranit dhe për t'i dhënë popullit iranian paqe dhe siguri. Nën presidenti Mike Pence akuzoi Evropën se po saboton sanksionet amerikane kundër Iranit, të cilin e cilësoi si një regjim vrasës revolucionar. Ka ardhur koha që partnerët tanë evropian të tërhiqen nga marrëveshja bërthamore me Iranin. Zoti Pence kritikoi aleatët transatlantik lidhur me Venezuelën, duke I bërë thirrje Evropës të ndjek drejtimin e Washingtonit. Sot ne I bëjmë thirrje Bashkimit Evropian të nxjisë përpara lirinë dhe të njohë Juan Guaidon si presidentin e vetëm legjitim të Venezuelës. Nën presidenti veçoi gjithashtu lidhjet e Evropës me Moskën, duke kritikuar ndërtimin e gasjellësit Nord Stream 2 nga Rusia në Gjermani. Duke marrë fjalën, kancelarja Angela Merkel hodhi poshtë sugjerimet se Gjermania mbështetet në gazin rus dhe mbrojti qëndrimin e Evropës ndaj Iranit. Ato ndihmojmë kauzën tonë të përbashkët për të frenuar ndikimet e dëmshme apo të vështira të Iranit, duke u tërhequr nga një marrëveshje e mbetur. Apo e ndihmojmë më shumë duke mbajtur një spirancë të vogël që kemi në mënyrë që ndoshta të ushtrojmë presion në fusha të tjera. Nën presidenti amerikan përsëriti thirrjet që aleatët e NATO-s të përmbushin angazhimet e shpenzimeve të mbrojtjes. Një analizë re tregon se shumë shtete evropiane mbeten ende mbrapa në këtë drejtim. Duke pasur objektimin e shpenzimeve prej 2%, që është kërkesa e NATO-s, shtetet evropiane sot kanë shpenzuar së bashku $264 miliard. Megjithatë, për të përmbushur këtë objektiv, duhet të arrijnë $366 miliard, pra janë $102 miliard që mungojnë në këtë moment. Aleatët e NATO-s shprehën shqetësim lidhur me planet amerikane për tërheqjen e trupave nga Siria,
Por delegatët amerikanë vunë në pikpyetje përse aleatët evropian nuk janë të gatshëm të dërgojnë vetë trupa në teren. Jemi të gatshëm të themi, duhet të bëni më shumë, por në momentin që amerikanët na kërkojnë të shkojmë përtej shpenzimeve të mbrojtjes dhe të japim kontribut në mbrojtje, e ndërlikojmë pyetje në mënyrë diplomatike. Pyetje të dëgjuara, presionet të njohura, ndërsa pretendojnë se përballen me kërcënime të përbashkëta, fokusi kryesor në konferencën e Muniut ishte rritja e tensioneve transatlantike ndërmjet aleatëve. Zëdhënësja e Departamentit të Shtetit Heather Nauert tha të shtunën se ka tërhequr emrin nga konsiderata për postin e ambasadores së Kombeve të Bashkuara. Në dhjetor, presidenti Donald Trump njoftoi se kishte zgjedhur zonjën Nauert për të zëvendësuar Nikki Haley në postin që ajo e la në fund të vitit 2018. Sipas njoftimeve të media, zonja Nauert u tërhoq për shkak të komplikimeve lidhur me punësimin e një dadoje që ishte në Shtetet e Bashkuara ligjërisht, por që nuk lejohej ligjërisht të punonte. Para se të dilte lajmi për dadon, zonja Nauert kishte thënë se 2 muajt e fundit kishin qenë të vështira për të dhe për familjen e saj, dhe se ishte në interesin e familjes së saj që të tërhiqej nga shqyrtimi për postin. 3 avion amerikan transporti ngarkuar me ndihma humanitare për Venezuelën mbërritën në Kukuta të Kolumbis duke i ushtuar tonelatave me ushqime dhe ilaçe që janë në pritje për të hyrë në Venezuelë. Ndihma e dërguar nga Shtetet e Bashkuara dhe shumë vende të tjera nuk ka arritur ende në Venezuelë, por ndodhet në qytetet të Kolumbis, Brazilit dhe Curaçaos. Presidenti i debatueshëm i Venezuelës Nicolas Maduro, që nuk njihet nga Shtetet e Bashkuara, thotë se ndihma është e panevojshme dhe e paligjshme. Venezuela vuan nga mangësi ushqimore dhe mjekësore, si dhe artikujsh të tjerë jetik, si dhe ka inflacionin më të lartë në botë. Juan Guaido, udhëheqësi i opozitës, që njihet nga Shtetet e Bashkuara dhe vende të tjera si presidenti i përkohshëm, thotë se ka në plan të fusë ndihmat në vend më 23 shkurt. Kosova po kremton 11 vjetorin e shpalljes së pavarësisë në një periudhë tensionesh me Beogradin dhe me thirrjeve të aleatëve të saj për t'i hapur rrugën procesit të bisedimeve për një marrëveshje normalizimi me Serbinë që duhet të çojë në njohje të ndërsjellë. Manifestimet e sotme, gjatë të cilave parakaloi Forca e Sigurisë së Kosovës për herë të parë në mandatin e saj të ri si ushtri e Kosovës, u përshkuan dhe me thirrjet për ruajtjen e partneritetit me aleatët perëndimor, posaçërisht me Shtetet e Bashkuara, roli të cilave vlerësohet i pazëvendësueshëm në të gjitha proceset politike në Kosovë. Nga Prishtina njofton korespondenti ynë Besim Abazi. Kosova po shënon 11 vjetorin e shpalljes së pavarësisë në një periudhë trysnie për një marrëveshje përfundimtare për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, por edhe një ftohje të marrëdhënieve të saj me aleatët perëndimor. Udhëheqës të institucioneve ngritën flamurin shtetëror. Vunë kurora tek shtatorët e ish udhëzëve politike ushtarak të vendit dhe ndëruan të rënët e të zhdukurit gjatë luftës së fundit. Forca e Sigurisë së Kosovës parakaloi në qendrën e Prishtinës të lisur me flamurit e Kosovës dhe aleatëve të saj, për herë të parë me mandat të ndryshuar, tashmë si ushtri. Për vjetori po përshkohet me thirrjet për të hequr tarifat e vendosura nga qeveria ndaj mallrave serbe që t'i hapet rrugë procesit të bisedimeve për një marrëveshje përfundimtare me Serbinë. Kryetari i Parlamentit të Kosovës Kadri Veseli shfrytëzoi seancën solemne në parlament për nder të përvjetorit për të quajtur mesazhin për pezullimin e tarifave dhe ruajtjen e marrëdhënieve me aleatët. Ai tha se Serbia i ka merituar tarifat ndërsa bëri thirrje për vendimarrje shtetërore dhe jo individuale përballë situatës së krijuar. Vendimarrja shtetërore asgjë nuk duhet të ketë personale. Pra, edhe ky vendim, si çdo vendim tjetër për Kosovën, duhet të jetë shtetëror institucional. Duhet i vëmë në peshoj interesat strategjike të shtetit tonë përballë Serbisë, duke marrë parasysh edhe reflektimet për faktorët determinues të botës që na rrethon. Rusisë me aleatët e vet në njërin anë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian në anën tjetër. Me SBA dhe BE-n në krah, Kosova është më mirë dhe më sigurt. Interesat strategjike dhe geopolitike perëndimore dhe amerikane në Ballkan përputhen plotësisht me interesat
e Kosovës dhe kombit tonë. Ai tha se Parlamenti dhe qeveria duhet të qëndrojnë prapa zotimeve të përbashkëta dhe interesave të miqve të Kosovës. Si lideri koalicionit të qeverisës, nuk do të lejoj për asnjë moment që relacioni ynë me Serbinë ta përcaktoj stabilitetin dhe fatin e institucioneve tona, pra as të qeverisë e Kosovës. Qeveria e Kosovës nuk do të bjerë për shkak të taksës dhe as Serbisë. Ky është qëndrim i vendosur. Qeveria dhe kuvendi mund të bien vetëm për shkak të interesave të qytetarëve të Kosovës. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj tha se vendi është i gatshëm për një marrëveshje me Serbinë, por që nuk do të prekte kufijt. Jemi të interesuar për një marrëveshje tani me të ditur e të quajtur obligative ligjore për njëojë reciproke me Serbinë kufijt ekzistues dhe njëkohësisht jemi të interesuar për avancimin e Kosovës drejt antarësimit në NATO dhe MVE. Kosova shpalli pavarësinë e saj me 17 shkurt të vitit 2008, 9 vjet pasi ndërhyrja e NATO-s i dha fund luftës gati 2 vjeçare, që la pas vetes mbi 10.000 të vrarë dhe mijëra të zhdukur. Pavarësia e Kosovës është njohur nga më shumë se 100 vende të botës, ndërsa vazhdon të kundërshtohet nga Serbia, e cila është përfshirë në një proces bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. Por ky proces mbetet i pezulluar për shkak të refuzimit të Serbisë për të vazhduar bisedimet pa heqjen e tarifave nga qeveria e Kosovës, të vendosura pothuajse 3 muaj më parë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se këtë vit duhet të merret një vendim tjetër strategjik për të ardhmen e vendit. Duhet të arrijmë marrëveshje paqësore, gjithëpërfshirëse, të përhershme, që në kupton me njohjen reciproke dhe antarësimin e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, pra një marrëveshje paqësore me Serbinë. Jo për të harruar të kalorën, por për të mos lejuar që të përsëriten vuajtjet dhe tragjeditë e kaluara. Për këtë vendim, na kërkohet përsëri mençuri, urti dhe unitet. Shtetet e Bashkuara kanë riteksuar dhe në urimet e tyre me rastin e përvjetorit të pavarësisë së Kosovës si një marrëveshje me Serbinë duhet ta ketë në thelb njohjen e ndërsjellë. Presidenti Thaçi, i cili pritet në delegacion të ligjvënësve amerikanë të cilët takuar edhe kryeministin Haradinaj, tha se aleatet janë të pazëvendësueshëm në rrugtimin e Kosovës. Udhëheqësit e Kosovës dhe të Serbisë thonë si një marrëveshje normalizimi ndërmjet palëve është e mundur, por shumë e vështirë për shkak të pikpamjeve krejtë të kundërta rreth saj. Presidenti Hashim Thaçi dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić kanë quajtur përpara idetë e tyre për korrigjim të kufirit si zgjidhje ndërmjet dy vendeve. Kjo ide po kundërshtohet nga shumica e udhëheqësve politik në Kosovë, ndërsa faktorët ndërkombëtar janë vënë në lëvizje që të arrijë një marrëveshje sa më shpejt ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, që është kusht për integrimin e të dyja palëve në Bashkimin Evropian. Por edhe përvjetori i 11 i pavarësisë që gjen Kosovën të fundit në rajon e procesit integruese dhe qytetarët e saj janë të vetmit në Evropën juglindore që nuk mund të udhtojnë pa viza në vende tjera të kontinentit. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë. Në New York, festimi përvjetorit të pavarësisë së Kosovës u shënua mbrëm në një mënyrë të veçantë. Rreth 30 shoqata shqiptaro-amerikane organizuan një mbledhje fondesh për familjen e 3 vëllezërve bytyqi që u vran nga forcat serbe në vitin 1999 në përfundim të konfliktit të Kosovës. Ilir Ekonomi ishte në Westchester të New Yorkut dhe na dërgoi materialin. Rreth 600 vetë erdhën në këtë hotel në Westchester të New Yorkut për të festuar 11 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, duke grumbulluar fonde për një kauzë të veçantë, çuari në vend të drejtësisë për vëllezërit Ylli, Mehmet dhe Agron Bytyqi, që u vran nga forcat serbe në mbarim të luftës në Kosovë. Këtë vit mbushen 20 vjet nga ajo kohë dhe në Serbi nuk janë ngritur ende akuza ndaj askujt për vrasjen. Por Ilir Bytyqi, vllai i Yllit, Mehmetit dhe Agronit, është optimist. By having the United States of America, duke patur Shtetet e Bashkuara të Amerikës që i bën presion Serbisë, jemi të sigurt se do të arrijmë drejtësinë. justice. Për ndriçimin e çështjes, familja Bytyqi ka bërë rreth 50 udhëtime për në Serbi dhe rreth 100 në Washington, por premtimet e Beogradit për të nxjerrë ekzekutorët para drejtësisë kanë mbetur në letër. Komuniteti shqiptar i Amerikës po ndihmon familjen që drejtësia të vjetë në vend. Familja ka nevojë për fonde sepse këto fonde do shkojnë posaçërisht pikërisht për avokatin e familjes, të cili i duan për udhëtime të ndryshme, duke shkuar në Evropë, në DC, në State Department,
dhe nevojat e ndryshme. Pravin Madiraju është avokat i familjes Bytyqi. Beogradi dhe prokurorët nuk kanë bërë asgjë për çështjen. Siç dihet, presidenti Vučić ka bërë shumë premtime, madje edhe ka vënë gishtin te personat e dyshuar, por nuk ka bërë asgjë për këtë. Kjo e ka zëmëruar komunitetin, familjen dhe Shtetet e Bashkuara dhe i kanë nxitur të shtojnë trysnin për të bërë diçka tani. Tanja Domi është profesore në Universitetin e Kolumbias. There is increasing concern within the Congress that Serbia has Në failed. Kongresin Amerikan ka shqetësim në rritje se Serbia nuk i ka përmbushur premtimet e bëra nga presidenti Vučić në disa takime me amerikanët, publikisht dhe privatisht, dhe se tani është koha që ai të veprojë dhe të sjellë ekzekutorët e vrasjes përpara drejtësisë. To justice. Jeta e tyre u vu në temelet e shtetit të Kosovës, në temelet të cilat çdo ditë më tepër ngriten fuqishëm mbi sakrificën e këtyre djemve tonë. Me rastin e festimit të ditës së pavarësisë dhe për të nderuar kujtimin e vëllezërve Bytyqi, në sallë ka ardhur një grup policës shqiptaro-amerikan. My name is Mohamed Mieshri. Më quajnë Muhamet Mjeshtri, jam një shqiptar krenar, pjesë e departamentit policisë të qytetit të New Yorkut. Kam ardhur për të festuar 11 vjetorin e pavarësisë. Jam shumë i gëzuar dhe krenar. E uroj Kosovën për një të ardhme më të ndritur. Mark Gjonaj, antar i Këshillit të Bashkisë së New Yorkut, ishte ndër organizatorët kryesorë të aktivitetit. Sonte ne nuk festojmë vetëm pavarësinë e Kosovës, por i qëndrojmë për krah familjes Bytyqi. Nëse nuk ka drejtësi për 3 djemtë e tyre, 3 vëllezërit tanë, nuk do të ketë kurrë paqe. Zoti Gjonaj foli për idetë që po qarkullojnë muajt e fundit për mundësinë e korrigjimit të kufive të Kosovës. Ata kufi duhet të njihen nga Serbia. Ata janë njohur nga Shtetet e Bashkuara dhe shumë vende të tjera. Ne do të qëndrojmë fort kufive tanë, sepse ne nuk kemi më toka për të dhënë. Mesazhi im për Serbinë është i thjeshtë. Mitrovica, Ujmani dhe Trepça do të jenë gjithmonë pjesë e Kosovës. Më pas në fjalimin që mbajti përpara komunitetit, zoti Gjonaj foli me tone të ashpra lidhur me politikën e Serbisë ndaj Kosovës dhe bëri thirrje për bojkotimin e mandrave serbe. Komentet e tij bëhen ndërkohë që zyrtarët e lartë të Shteteve të Bashkuara po e shtojnë trysnin ndaj qeverisë së Kosovës që të heqë tarifën për 100% mbi mandrat serbe të importit. Në mbrëmje ishin edhe prindërit e vëllezërve Bytyqi, Ahmet dhe Bahrije, të cilët u përshëndetën me duar trokitje nga të pranishmit. Për zërin e Amerikës, Ilir Ekonomi, Westchester, New York. Në Tiranë vazhdojnë polemikat një ditë pas protestës së opozitës. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se deputetët e partisë së tij janë gati të djegin mandatet parlamentare, ndërsa qeveria tha se protesta goditi Shqipërinë në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian. Korrespondenti ynë Liriana Golli njofton. Në Tiranë vazhdojnë arrestimet edhe komentet e politikës një ditë pas protestës së opozitës në shëtitoren dëshmore të kombit para kryeministrisë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha sot se do të propozojë grupit parlamentar djegjen e mandateve të parlamentit, të cilën e quajti si një mesazh që erdhi nga protesta. Sipas tij, protesta e djeshme mbështeti kërkesën e opozitës për një qeveri tranzitore, zgjedhje të parakohshme dhe qeveri legjitime. Me zgjedhje të lira dhe të ndershme, me një qeveri që i shërben qytetarëve, me ligjin e barabartë për të gjithë. Ju erdhët të dashur bashkëqytetar me dinjitet qytetar të vendosur. Qeveria dhe kryeministri të kapur në vjedhje ju përgjigj bashkimit më të madh të shqiptarëve të dëshmuar ndonjëherë me skenar konfrontimi dhe dhune.
Lidhur me propozimin e zotit Basha për djegjen e mandateve opozitare në parlament, pritet edhe reagimi i LSI-s, aleatja më e madhe opozitare, e cila më parë ka qenë kundër kësaj ideje, si dhe reagimet e aleatëve më të vegjël opozitar. Zoti Basha tha se Partia Demokratike nuk do të jetë më fasade një parlamenti të dalë nga zgjedhje që i ka diktuar bota e krimit, kështu nuk vazhdohet më, tha ai, kupa është mbushur dhe është derdhur, thika ka shkuar deri në palc dhe koha fjalëve ka mbaruar. Dhuna, rrahja dhe helmimi i qytetarëve të vjedhur dhe të tradhtuar ka vetëm një motiv. Ajo bëhet në emër të Edi Ramës për llogari të mbrojtjes pushtetit të tij të kalbur e degraduar nga korrupsioni, vjedhja dhe krimi. Ndërsa kryeministri Edi Rama tha se opozita po ndjek një politikë qore që e goditi Shqipërinë në sytë e botës dje dhe u dha material atyre që janë kundër negociatave me Bashkimin Evropian. Ndërkaq policia në Tiranë bëri të ditur se ka arrestuar 15 persona pas protestës së djeshme të opozitës për kundërshtim të policisë, goditjen e detyrë, shkatrim prone dhe prishje të qetësisë publike. Mira për krahas të opozitës morën pjesë dje në një protestë para selisë qeverisë në shëtitoren dëshmorë të Kombit, por para se të nisnin fjalimet, nisi përplasja e policisë me qytetarë të irrituar që sulmuan portën e kryeministrisë. 15 persona të arrestuar janë shumica nga Shqipëria mesme, ndërsa në kërkim policor janë edhe 7 të tjerë, ndërsa 5 qytetarë u proceduan në gjendje të lirë. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi u çel ekspozita Dinastia Marubi 100 vite të studios fotografike shqiptare, një përzgjedhje imazheve fotografike të periudhës 1856-1959 që ruhen në arkivën e këtij muzeu, si pjesë e një koleksioni me më shumë se 150.000 negativ të familjes së fotografëve Marubi. Ekspozita sjell dëshmi të historisë, por dhe zhvillimit të artit të fotografisë në Shqipëri. Korespondenti i Zërit Amerikës Plumsulo njofton. Disa dhjetra foto të periudhës nga viti 1856 deri në vitin 1959 u ekspozuan në Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi në Shkodër si pjesë e ekspozitës Dinastia Marubi 100 vite të studios fotografike shqiptare. Shumë prej këtyre fotove ekspozohen për herë të parë për shikuesit në Shqipëri dhe pasqyrojnë portrete të personave të ndryshëm që nga burgjezia urbane tek shtresat më të varfra, nga perandorët osman tek mbreti i shqiptarëve, si dhe portrete aktorësh dhe piktorësh të njohur të kohës. Kjo është një ekspozitë fillimisht e ekspozuar në Muzeun e Fotografisë të Amsterdamit në Foam. E cila vjen mas një periudhë kërkimore e hulumtimit që kuratorja Kim Nopers bën në arkiven e Marubit gjatë kohës edhe kur muzeu i ri po merrte formë. Dhe siç ne e shikojmë në këtë ekspozitë janë një kronologji rrugtimit të studios përmes Pietros, Kelit edhe Geg Marubit. Drejtori i Muzeut Kombëtar të Fotografisë Marubi, Lucian Bedeni, veçon mes 10 fotografive të ekspozuara një foto të realizuar në vitin 1922 në studion e fotografëve Marubi, foto që dëshmon për vëmendjen që Marubët i kushtonin dokumentimit të historisë. Në rastin e kësaj fotografie, ajo është një ndër edhe më të njohurat e arkivit Marubit. Po flasim kështu për imazhin e dorëzimit të armëve, një ngjarje në fakt e cila ka ndodhur, është përjetu, por në studion e Marubit ajo vjen si një skanim që vetë Kel Marubi ban në studion e tij, ku grumullohen disa prej këtyre personazhe dhe i kompozojnë ato në studio për ta ridokumentuar si një ngjarje. Duhet përmendim edhe një tjetër fakt të rëndësishëm për këtë fotografi. Kjo është një ndër imazhet, një ndër 500 imazhet e përfshime edhe në enciklopedinë britanike për imazhet për shekullin e kaluar. Drejtori Bedeni thosë se pas ekspozitës Dinastia Marubi 100 vite të studios fotografike shqiptare, Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi përgatitet të qelë edhe 2 ekspozita të tjera gjatë këtij viti. Do të jetë ekspozita për fotografët e jugut të Shqipërisë, e do thoja ky do të jetë edhe eventi i vitit që do ndodhin në Muzeun Marubi, sepse ne nuk e kemi gjetur asnjëherë ato të ekspozuar së bashku, as më tepër në një institucion kombëtar të përfaqësisë të fotografisë. Dhe programi i ekspozitave të përkohshme do përmbyllet me një pikë tjetër referencë për artistët e ri
e kjo do realizohet në bashkëpunim edhe me Art House School si pjesë e programit të shkollës që zakonisht tash 3 vite organizohet atje. I hapur në vitin 2016, Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi vazhdon të tërheqë vëmendjen e publikut dhe studiosëve përmes ekspozitave të qelura brenda dhe jashtë Shqipërisë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullumsulo. Filmat e propozuar për çmimin Oscar të këtij viti në kategorinë e filmit më të mirë të huaj sjellin tema komplekse. Korrespondenti e Zërit Amerikës Penelope Pulu njofton. Nur der Künstler kann den Menschen nach dieser Katastrophe das Gespür für ihre Freiheit zurückgeben. Indem ihr euch frei macht, macht ihr die Welt frei. Drama epike Never Look Away përqendrohet në udhëtimin personal të Kurtit, një artist i ri nga Gjermania lindore, i cili përpiqet të gjejë kuptim përmes artit, pasi ka përjetuar vrasjen e anëtarëve të familjes dhe shkatrimin e vendit të tij gjatë regjimit nazist dhe shtypjes politike në komunizëm. Glaub mir, es stimmt alles nicht, was ich da gemalt habe. Fituesi i çmimit Oscar, producenti i filmave Florian Henkel von Donnersmarck, thotë se diktaturat fillimisht përpiqen të kontrollojnë artin. Për shkak se arti mund të ndryshojë realisht mendjen njerëzore, ai mund të ndryshojë zemrat. Por problemi qëndron tek ajo se në momentin që diktatura vë duart mbi artin, ai nuk është më i tillë. Producenti, i cili niset nga historia e tij personale dhe e familjes së tij si subjekt për filmin, tregon se si vetë mërgimi i karakterit kryesor në perëndimin kapitalist ishte gjithashtu i vështirë. Liria e papritur është diçka shumë e frikshme, është e rrëmueshme. Ju mendoni se të paktën duhet ketë një lloj solidariteti, apo dikush që të kujdeset për ty, por çdo ditë është përballje me kaosin dhe dëshpërimin që sjell liria. Dwa serduszka, 4 oczy. Oj, oj, oj. Filmi i propozuar për çmimin Oscar i Paul Pawlikowskit, Cold War, Lufta e ftohtë, i bën një hon mesazhit të von Donnersmarckut rreth asaj se si totalitarizmi mund burgos psikikën njerëzore. Ngjarjet zhvillohen në Poloninë komuniste. Sikurse Kurti në filmin Never Look Away, personazhet kryesorë të Luftës së ftohtë, muzikantët të Zula dhe Viktor, janë të ndrydhur nga regjimi komunist. Ata gjithashtu largohen drejt Europës perëndimore në vitet 60. Lufta e ftohtë rrëfen izolimin dhe krizën e identitetit që ndjejnë në perëndim ata që mërgojnë nga Europa lindore. Sipas kritikëve, filmi Roma kryeson grupin me 10 emërime për Oscar, duke përfshirë dhe atë për fotografinë më të mirë. Filmi Alfonso Cuaronit është një përshkrim nostalgjik i jetës përditshme në vitet 70 në Mexico City, frymëzuar nga kujtimet personale të një jete si përfaqësuesi klasës së mesme dhe ndarjeve racore e klasore. Për ta bërë historinë sa më autentike, Caironi ka futur aktorë që luajnë për herë të parë, përfshirë Jalica Aparicion, e cila luan personazhin kryesor Cleon, një punojëse shtëpiake e palodhur. Jalica Aparicio u propozua për çmimin Oscar për kategorinë e aktores më të mirë. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, ajo vlerësoi kontributin e Cuaronit për hedhjen dritë në punën që kanë bërë punëtorët indigjenë në Meksik. Punojësi shtëpiak luajnë një rol shumë të rëndësishëm në familje, punë e cila nuk njihet. Ai i tregoi botës se ata janë qenie njerëzore, se kanë të drejta dhe duhet respektohen. Kandidatë të tjerë për të marrë një çmim Oscar në këtë kategori janë Capernaum dhe Shoplifters. Personazhi kryesor në filmin e Nadine Labakit, Capernaum, ngjarjet e të cilit zhvillohen në Liban, është një fëmijë i cili pa ditë prindrit e tij që e kanë sjellë në jetë në një botë kaotike të shkatruar nga lufta. Në filmin Shoplifters, regjizori Hirokazu Koreda ofron një përshkrim të thellë të varfërisë ekstreme japoneze përmes një familje që jeton në margjinat e shoqërisë. Pavarësisht se cili film fiton çmimin e lakmuar, të gjithë janë një rrëfim rreth dashurisë, lirisë dhe ndershmërisë personale si antidot ndaj brutalitetit politik dhe padrejtësisë shoqërore. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm, ju urojmë një javë të mbarë. Natë në mirë.